Atë shumë shumë debate kanë filluar së fundmi, janë rikthyer edhe akuzat, blerje votash, përdorimi fondeve publike, cilat janë konstatimet tuaja në teren, edhe për shkak të eksperiencës së gjatë monitorimit të zgjedhjeve. Po, e vërtet. Natyrisht që, do të thënë edhe juve e that bukur që edhe pak 14 maj është shumë afër, jemi drejt fundit edhe të fushatës zgjedhore. Megjithatë, unë mendoj që ose ne si vëzhgues vendor në tërsi, nga mënyra se si po e ndjekim të gjitha zhvillimet, qoftë politike, po qoftë edhe performancën e partive politike apo të kandidatëve në fushatë zgjedhore, shikojmë që nuk po plotësohen pritshmëritë e qytetarëve shqiptarë që të dëgjojnë apo të shikojnë apo të lexojnë apo të marrin disa nga premtimet themelore të cilat ata do t'i bëjnë apo do t'i motivojnë që realisht t'i drejtohen qendrave të votimit në datën 14 maj. Do të thonë ne shikojmë që gjithë fushata vazhdon të jetë përqendruar edhe e monitoruar, si thuash, dhe e mbikëqyrur vazhdimisht nga liderat e partive politike. Do të thonë nëse shikon një fushatë qoftë në teren apo qoftë edhe mediatike, ti shikon që vetëm kryetarët e partive janë ata që marrin fjalën, janë ata që komunikojnë me njerëzit, që flasin. Dhe në fakt, kjo fushatë elektorale duhet ishte komplet ndryshe. Do të thënë, aktori që duhet të mbizatronte ishte pikërisht kandidati për kryetar bashkie dhe antarët e këshillit bashkiak, meqense njerëzit deri diku janë informuar apo janë ndërgjegjësuar që do të votojnë për dy fletë votimi, për të zgjedhur në mënyrë të drejtpërdrejtë kandidatin për kryetar bashkie, por edhe për antarët e këshillit bashkiak, ku aty hartohen ato politikat bazë themelore që do të ndryshojnë cilësisht jetën e komunitetit. Liderët politike kanë të vështirë të heqin vëmendjen prej tyre. Unë nuk e kuptoj që pse kanë të vështirë, se në fakt është shumë e thënë në mënyrë të drejtpërdrejtë dhe në kodin zgjedhor, edhe mënyra se si realizohen dhe kush është diferenca midis fushatave për zgjedhje qendrore dhe për zgjedhje lokale. Dhe natyrisht këtu është ajo që bën dallimin midis një lideri që i kupton gjërat ashtu siç duhet dhe përgjegjësia politike është maksimale për të respektuar edhe staturën si lider i partisë, për të bërë diferencën si kryetari i qeverisë apo të japësh, si thuaç, maksimumin e ofertave politike dhe programeve politike që ti të komunikosh me qytetarët dhe me votuesit e tu. Kanë marrë para nga Komisioni Qendror i Zgjedhjeve pikërisht për këtë lloj komunikimi dhe për këtë lloj delegimi që njerëzit të dëgjojnë realisht. Do të thonë që të jemi sinqert, nuk mbaj mend një pyetje nga qytetarët që t'ju bëhet drejt për drejt kandidatëve për kryetar bashkie, nuk po shkoj në atë pritshmërinë e madhe që të kishim një debat apo një përballje reale, është një refuzim i hapur që pikërisht këta politikanët apo këto vendimarrjet e këtyre liderave të partive politike themelore, qoftë majtas dhe qoftë djathtas, i kanë urdhëruar njerëzit e tyre që mos të kenë dhe mos të dalin dhe mos pranojnë oferta për përballje. Por ama një politik 30 vjeçare, e cila kemi 30 vjet që organizojmë procese zgjedhore, nuk e kanë kuptuar ende që ata janë aty sepse sovrani, qytetarët, zgjedhësit, mbështetësit e vet ja u delegojnë këtë lloj pushteti në këtë lloj forme që njerëzit të pyeten. Domethënë ne dëgjojmë deklarata politike që kemi gjithë përfshirje, bashkëqeverisje, po ku janë njerëzit pra?